ndëruar drejtuese e seancës, të ndëruar koleg, është kryefjala e të gjitha debateve që mund të zhvillohen në sallën e këtij parlamenti. Kryefjalë që prek fatet e vendit të shoqërisë të qytetarëve as për 50 vite. Por për kohët në vazhdimësi. Lidhet me fatet në mënyrë të pasgjithshme të vendit dhe të qytetarëve. Përjedhoi përgjegjësia as nuk mundet dhe as nuk duhet të kufizohet në kuadrët e ngushta të mandateve qeverisë. Ne kemi një përvojë të hidhur. 8 vjet radhazi ishim vend kandidat pa arritur të çelim negociatat. Kjo përvojë e hidhur nuk shkoi më tutje me frazeologji sot, se dua të jem konstruktiv, ka përgjegjësi. Dhe përgjegjësia ka edhe emër, edhe mbi emër individual, ka dhe të forcave politike. Pas kësaj, a do të reflektojmë? A do ndryshojmë kurs? A do të ashtërojmë në një proces gjithë përfshirës? A do të kemi një program afat shkurtër, afat mesëm dhe afat gjatë, me objektiva konkrete në të 35 kapituit që jemi të detyruar të negociojmë? Dhe a do të jenë të publikuar a këto projekte, ku çdo qytetar të arrijë të shikoj cili është kontributi gjithsej cilit? Kush e kryen detyrën ndaj vendit dhe ndaj qytetarëve dhe kush nuk e kryen? A do të sjelli qeveria përfundimisht një projekt që ta debatojmë në vend që të presim mocionet nga opozita? Zonja dhe zotëri, nuk duhet të harojmë asnjëherë se procesi i negocimit nuk është më si qemoti i pakthyeshëm. Hije në një rrugë pakthim, është i kthyeshëm. Çfarë do të thotë që është i kthyeshëm? Në qovë se ne nuk jemi në nivelin e kërkesave, atëhere mund të detyrojme që të bëjmë edhe prapa ktheu dhe të shkojmë aty ku ishim dhe të mos çuditemi në qovë se do të kemi këtë performancë. Me keqardhje shumë të madhe u diskutua edhe nga presidenca aktuale e Bashkimit Evropian dhe të mos keq kuptojmë, jo propozimi për vendimarje, por thjesht si një nga skenarët e mundshëm në qovë se do vazhdoj trendi i emigrimit ilegal nga vendi ynë, të rishqyrtohet edhe qarkullimi i lirë i qytetarëve në BE. Pra, kur ne arrim me politika tona të vëmë në tavolinat e kancelarive diplomatike të Bashkimit Evropian, qoftë edhe teorikisht diskutimin e kësaj të drejtë të shenjtë për qytetarin e vendit, e kuptoni se me sa përgjegjësi duhet të reagojmë në të gjitha drejtimet dhe sfidat që kemi në çdo sektor. 35 kapituj. A kemi ne kapacitetet e dura negociuese? Juve e pat. Në vend që procesi të zgjerohej, në vend që forcat politike pjesëmarrëse në këtë proces të vinin duke ushtuar, në një kohë që ekspertiza duhet të përqafohej me më të mirët e të mirëve brenda dhe jashtë vendit, kjo u kufizua. Edhe një negociator në krye të punëve që e patëm nga radhët e diplomatëve, ne sërish e abroguam atë për t'ia rikthyer figurave jo as partijake, por të oborit të ngushtë. Zonja dhe zotërin, do kemi rastin që të drejtojmë të gjitha aspekteve një nga një. A kemi ne një demokraci funksionale, liberale, e cila mund të mbaj peshën që kërkohet për integrimin në vendin tonë? A kemi ne një shtetë së drejtës i cili mund të përgjigjet sfidave?
Kemi ne një pushtet legislativ funksional, ne kemi një parti kapanon, ne kemi një qeveri në formën e një sekretariati teknik, ne kemi një qeveri e cila i mësyn opozitës për ta ndarë dhe për ta përçarë dhe për ta fragmentarizuar. Ne kemi një drejtësi që ende nuk arrin të gjejë ritmin e dhënjes së drejtësisë. Ne kemi një media e cila jo vetëm është e kapur në një shkallë të konsiderueshme, por në çdo tentativë të saj për të fituar lirinë që i duhet për të kryer misionin e saj, gjendet në agresionin e partisë shtet. Jemi ne në situata që pa ndryshuar njësisht konceptimin dhe praktikën ton të përditshme politike, të mbajnë peshën e integrimit dhe vendin ton në Bashkimin Evropian, jo zotërin. Nëse nuk ndryshojmë, do dështojmë. Faleminderit, zoti Dule, ka kërkuar fjalën për replik ministra për Europën dhe punët e jashtme. Patje dua të bëj një sqarim. Unë mund ta marr fjalën sa herë nevojitet për të bërë një sqarim, se në fakt këtu bëhet vijimësisht një diskutim mbi mundësinë e kufizimit lëvizjes së lirë të qytetarëve shqiptar në hapësirën e Bashkimit Evropian. Dua të sqaroj që nuk ka pasur absolutisht asnjë iniciativë përfshir dokument të propozuar nga ndonjë shtet anëtar, asnjë diskutim në forumet ndërqeveritare në nivelet e Këshillit, as ndonjë plan jo që lidhet me opsionin imagjinar të rikthimit të vizave dhe as me Shqipërinë dhe tmetat e saj imagjinare që do të çonin në një përshkallëzim të tillë të situatës. Spari që mekanizmi i pezullimit vizave të nxitet, duhet që të ekzistojnë një sër kushtesh që janë të caktuara në rregulloren e vizave të Këshillit. Së dyti, asnjë shtet antar nuk mund vendos në mënyrë të një anshme për pezullimin e vizave të shqiptarve, sepse kjo është një procedur komunitare dhe vendimin e merë Këshilli pas disa hapash në fakt procedurale që duhen bërë ku përfshihet komisioni dhe vendi antar që monitorohet. Së treti, që të nxitet mekanizmi pezullimit vizave, duhet vërtetohet gjithmonë një trend i posaçëm situate në një sër kushtesh dhe rrethanash për cilat monitorohemi jo vetëm në kuadër të liberalizimit vizave, por edhe në kuadër të raportit vjetor të Komisionit për Shqipërinë. Dhe nëse lexohen me kujdes këto monitorime, të paktën që nga viti 2020, vlerësimi për Shqipërinë si vend që vazhdon të marr masa në fushën e menaxhimit kufive dhe migracionit dhe azilit, që shifrat e migracionit paligjshëm kufi tan nuk rezultojnë të kontribuojnë në rritjen e numrit migracionit paligjshëm në rrugën e Ballkanit perëndimor, që Shqipëria po respekton me shpejtësi kërkesat e shteteve anëtare për ripranimin e shtetasve të vet dhe të vendeve të treta, që bashkëpunimi midis Shqipërisë dhe Frontexit për operacionet e kthimit është shumë i mirë dhe që Shqipëria reflekton seriozisht mbi nevojën e parafrimit të plot me politikën e vizave të Bashkimit Evropian, varësisht nga ecuria e negociatave dhe situata e sigurisë. Të gjitha këto sa thash, jo vetëm që nuk çojnë në ndërmarrje të tilla ekstreme si pezullimi vizave, ndaj do ishte mirë që të mos përmendeshin këtu nga asnjëri prej nesh, po përkundrazi, Shqipëria është segmenti më pak problematik në Ballkanin Perëndimor sa i takon çështjes të migracionit dhe të sigurisë. Të gjithë e dim që këto lajme, përveç se përhapin panik dhe helmojnë opinionin publik, bëjnë edhe një dëm shumë të madh për te i kufive të Shqipërisë. Diskutimet këtë moment në Bruxelles, siç e dini të gjithë, janë fokusuar në gjetjen e mundësive për të njohur sa më parë lëvizjen e lirë pa viza edhe qytetarëve të Kosovës. Dhe në këtë sallë, vërtet, nëse e kemi për zemër këtë çështje dhe duam ta shohim Kosovën të gëzojë lëvizjen e lirë në Bashkimin Evropian, si gjithë vendet e tjera të Bashkimit të Ballkanit Perëndimor, siç e kemi thënë dhe mbrojtur me qindra herë me këdo që takojmë, që është e vonuar dhe një turp i madh për Bashkimin Evropian nëse doni, është e qartë që sajesat për rikthim të vizave në Shqipëri dhe këtë shkak dhe atë shkak që i përmendni këtu në fakt pa bazë, veç se e dëmtojnë këtë kërkesë dhe këtë të drejtë të legjitimuar nga disa vlerësime objektive të Komisionit për përmbushjen e kushteve për liberalizimin e vizave. Ky ishte sqarimi që unë kisha.
Faleminderit zonja ministre. Zoti Dule, besoj që ndërhyrja e zonjës Gjashka është e logjikshme sepse është një prej titullarëve të cilëve ju dorëzohet raport progresi. Dhe ne po diskutojmë për raport progresin dhe shkërkuar si debat nga opozita. Sidoqoftë do të kem tolerancën, ju lutem, do të kem tolerancën që t'ja fjalë. Fjalën ju lutem. Ju lutem mos e bëni drejtimin e seancës Imam Bajaldi. Ju lutem, ka një procedurë. Në qoftë se zonja ministre kërkoi fjalën si ministre, është e drejta e saj e pa diskutueshme të diskutoj si që parashikon regulloria jonë. Por kur kërkon të bëj një sqarim, që e bën mbi një pozicionim të caktuar të një antari të parlamentit, sigurisht që lind e drejta edhe e përgjigjes. Jam në mënyrë të përsëritur duke ju lutur, juve si majorancë, përgjigjuni gjërave që ju kërkohet të përgjigjeni. Mos u përgjigjeni në mënyrë imaginare dhe pyetjeve imaginare. Sepse kjo është një metodë klasike e dalboje për t'ju shmangur përgjigjësisë. Isha i qartë. Nuk pati asnjë propozim për heqjen e vizave. Por, ajo që u tha është se ne me politika tona arritëm deri aty sa në variantet që përpunohen për përballimin e, kjo është e pohuar nga autoritetet përkatëse dhe mund t'ju asjem që të balafaqohemi. Një nga variantet, nëse se njerëzit nuk punojnë vetëm për sot, po punojnë dhe për nesër, dhe punojnë edhe për variantin A, edhe për variantin Z. Një nga këto variante nga deri në Z, ishte dhe ky që menduan, po që nuk mori formën zyrtare të një propozimi, dhe asë nuk u diskutua në asë një forum. Isha i qarë. Pra, ato të tjera janë përmbledhjet që bëni ju me militantët tuaj. Mos na ofendoni intelektin me përgjigje dhe sqarime të këtij niveli, se nuk është e nevojshme. Bëni dëm çështjes që kërkoni të mbroni me sqarime të kësaj natyre që janë thjesht niveli propagandistik. Ju faleminderit.